Detajet e fundit të raportit të progresit të publikuar në orët e pazites e të cilat kryesisht lidhen me normalizimin e raporteve dhe dialogun dhe tema që ndë lidhen me dialogun, do t'i diskutojmë në studio me analistin Artan Muaxhiri. Atëherë, Artan, mirë se ke ardhë. Mirë se gjeta, dhe një ka faleminderit për mundësinë. Faleminderit shumë, Artan. Raporti progresit sot ka thënë edhe njëherë që Kosova dhe Serbia duhet i kthehen me njëherë zbatimit të marrëveshjes dhe Borrell më pas në konferencë tha që këto të dy antarësimi në BE dhe progresi në dialog shkojnë njëra me tjetrën. Pritet që ky raport të vijë theksi pikërisht normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë apo jo? Absolutisht. Po, normalizimi i raporteve mes Kosovës dhe Serbisë është alfa dhe omega e gjitha kërkesave ndërkombëtare. Janë investimet më të mëdha, është angazhimi më i madh që bëhet në këtë aspekt, kështu që çdo raport, jo vetëm ky i sotmi, por edhe raportet e në të ardhmen, çdo deklaratë e rëndësishme e liderëve evropian amerikan do të fokusohet në këtë pikë, sepse nuk ka mundësi tjetër, këta janë binart. Raporti progresit është një gjë shumë e mirë për qytetarët e vendeve të Ballkanit, sepse është skanimi më realist i gjendjes, pra është një lloj rengeni që i bëhet gjitha niveleve, pasi në Ballkan politikanët janë të mësuar që bardhës ti thonë zezës bardh, pra ka shumë populizëm, ka shumë mashtrime, manipulime, dhe ndonjëherë humbet filli se çka është e vërtetë. Por raporti i progresit është i bazuar në punë në terren, në biseda me ekspertë, në shifra, në statistika, pra është krejtësisht objektiv, edhe jo vetëm që të tregon gjendjen aktuale, por të tregon edhe orientimet. Pra ka po shkon Ballkani, ka po shkojnë vendet, edhe si do duhet, cilë është raporti i BE-s me këto lëvizje. Pra, ajo që përmend edhe ti, edhe ju, është që dialogu edhe asociacioni janë prishmëritë kryesore, edhe natyrisht që sa më shpejt që adresohen këto tema, as më mirë do të jetë. Pra, edhe çdo vonesë do të jetë në dëm edhe të Kosovës, edhe të Serbisë, edhe gjithëve, pa adresimin e këtyre temave, pa angazhim në përmisimin e raporteve, në përmisimin e në respektimin e marrëveshjeve, në aplikimin konkret të marrëveshjeve, nuk ka, u përmend edhe Ohri, u përmendën gjitha, pra edhe zoti Borrell e përmendi, nuk ka asnjë mundësi që ti bishnohet, që të largohen nga këto kërkesa. Sa më shumë që largohen, pra do të jetë vonesa do të jenë të tmeshme për qytetarët, sepse do të ketë stagnim. Çdo vonesë është stagnim. Politikanët mund ta interpretojnë si të duan këtë gjendje, mirë po ajo që është reale, ajo ato që e thot edhe BE-ja është se pa trajtimin e këtyre, pa marrje me këto, pa hapa të rëndësishëm, nuk mund të ketë asgjë të rëndësishme në integrimin evropian. Po, dhe ku jemi me konstruktivitetin e palëve për të vazhduar me zbatimin e marrëveshjeve, si Serbisë edhe ashtu edhe anës Kosovës? Nuk kemi askund, sepse Serbia vazhdon me lojrat e veta që nga vitet e 80-at, 90-at, pra është e njëjta Serbi, ka shumë provokime, ka shumë folk nacionalizëm, keq patriotizëm, ndërsa në anën tjetër edhe Kosova aktualisht e tregon një kokëfortësi në harmonizimin e veprimeve, edhe kjo i kthehet bumerang në çdo hap. Pra për fat keq ende nuk bisedohet për largimin e sankcioneve, nuk bisedohet për ndonjë avancim substancial, identifikohen shumë probleme, mirë po kryesore është që dialogu mbetet zemra e gjithë avancimit, pra sepse pa dialog nuk mund të ketë as normalizim. Normalizimi i pozicionit Kosovës, i identitetit shtetëror të Kosovës është i lidhur me dialog, edhe këtu nuk ka asnjë dilemë. Tash politikantë për arsye të tyre mund ta keq interpretojnë, mund ta deformojnë këtë realitet, por ky është realiteti. Edhe për fat keq ende nuk shihet një vullnet i qeverisë Kurtit që të bëj hapa të rëndësishme në këtë aspekt. Po, dha mund të presim tani vullnet kur qeveria është vetëm në mund fund mandatit dhe po duket që po ndryshon qëndrimet sa i përket edhe temës së asocionit, por edhe së temës së dialogut ku flet për temat caktuara ajo. Ne jemi në fushatë zgjedhore dhe zakonisht në fushatë zgjedhore ngritet retorika, ashpërsohet retorika me qëllim të mobilizimit të asaj kategorie të votuesve e cila llogaritet se do të mobilizohet me atë diskurs. Pra vetëvendosja njihet se parti populiste edhe ka një bazë
e cila ka shumë qëndrime të ashpra në raport edhe me dialogun edhe me Serbin, dhe unë mendoj që kryeministri Kurti në muajt në vazhdim do të ashpërsoj edhe gjuhën e ti, do të ketë deklarata shumë bombastike me qëllim të po them mobilizimit të elektoratit, sepse në fakt është një ndër asetet e vetme zgjedhore, pasi nuk ka suksese në ekonomi, në zhvillim infrastrukturor, në shëndetësi, në fushat, në ndryshme, pra nuk ka gjëra për cilat mund të krenohet, ndërsa veriu edhe kjo çështja e bllokimit të asociacionit, e quajnë ata bosnizimit apo ndarjes, është mund të jetë një adut për atë gjallërimin e elektoratit i cili i pret edhe këto fjalë për asaj kategorie caktume edhe diasporës vazhdimisht. Mirë po, mendoj që pas zgjedhjeve do duhet që të ndryshojnë kjo çështje, kush do të jetë në pushtet, edhe nëse është kryeministri Kurti sërish, sepse po them, kjo çështje krijon vetëm blokada, vetëm izolim, nuk ka asnjë mundësi që të shkohet përpara. Po, megjithatë ato duhet qeveria ta marrte më seriozisht kur raporti i progresit thotë që qeveria duhet të studioj me propozimin evropian, pra bën që çfarë që përmes këtij propozimi Kosova duhet ta themelojë asociacionin. Cili do duhet të ishte qëndrimi i qeverisë apo nuk do të presim pasi që jemi afër zgjedhjeve? Po, deri në zgjedhje mendoj që nuk do të ketë ndonjë ndryshim të madh, mirë po pas zgjedhjeve është obligative, sepse kështu qeveria po e dëmton Kosovën. Pra nëse qeveria, nëse kryeministri Kurti dëshiron ta dëmtoj Kosovën, le të vazhdoj të sillet. Kështu në rregull është ajo punë, mirë po nëse dëshiron që të shkojë përpara, atëherë duhet që ta ndryshoj këtë çështje dhe ta, po them, që ta adresoj. Mendoj që ky është termini më i duhur, sepse në momentin kur ti e injoron, kur ti e bojkoton gjithë atë draft, gjithë atë propozim, atëherë aty mbyllet çdo diskutim. Mirë po, nëse e merr, nëse thua që jemi duke u marrë me këtë, nëse kërkon që brenda atij drafti të gjesh të mira, apo ti minimizosh problemet, apo ndonjë gjë që është kështu problematike, ndonjë pikpyetje e madhe, atëherë ky do të ishte një sinjal edhe për BE-n. Mm-hmm. Por qeveria Kurti, eksponentet e lartë vazhdimisht po thonë që ne nuk do të merremi me këtë, kjo dëmton Kosovën, e minon Kosovën e kështu me radhë, por tani ekziston një kundërshti e madhe mes këtyre deklaratave dhe raportit progresit, por edhe gjitha deklaratave tjera, edhe amerikane edhe evropiane, sepse këto janë në kundërshtim me njëra tjetrën. Pra njëra palë duhet të rëshoj pe, nuk besoj që BE-ja dhe Shtetet e Bashkuara Amerikës do të rëshojnë pe, kështu që duhet kompromisit vjen nga kryeministri. Po, dardan, kur jemi të raporti progresit, shkurtimisht do të kemi një linjë direkte nga qeveria Kosovës, është kolega jo më Valbona Bytyqe, e cila do të na informoj lidhur me detajet e fundit që kanë të bëjnë me raportin e progresit dhe pranimin e këti raportin nga zyrtarët e qeverisë e Kosovës. Atëherë, Valbona, përshëndetje dhe linja për ty. Minë brëma do një ka për ju dhe shikuesit e koavizionit, aktualisht jemi në salën e konferencave të qeverisë, dhe lisa disa kohate më lartë nga kjo salë është duke u zhvilluar takimin ndërmjet kryeministrit të Kosovës Albin Kurti si dhe ambasadorit të bashkimit evropian në Kosovë. Ky takim është duke u zhvilluar pas miratimit të raportit për Kosovën nga Komisioni Evropian, me që rast ky takim do të përdoret në një mënyrë, në një formë që të dorëzohet edhe zyrtarisht vlerësimi i Komisionit Evropian për Kosovën për këtë vetë nga zyrtarët e bashkimit evropian në tek zyrtarët pra të lartë qeveritarë. Në bazë të disa të dhënave, në fakt që janë prezantuar apo janë dhënë për gazetarët nga qeveria e Kosovës, vlen të theksohet që nga 38 fushat të cilat vlerësohen nga Komisioni Evropian për çdo vet për vendet e Ballkanit Perëndimor, në këtë rast edhe për Kosovën, prej 38 fushave lëvizje pozitive ka pasur nga viti kaluar deri në këtë vet ka pasur në fusha. Derisa prej të gjitha fushave, pra prej 38 sësh, limit ose progres i limituar është vlerësuar se ka në 20 fusha, pak progres është vlerësuar se ka në 11 fusha, progres të mirë është vlerësuar se ka në 4 fusha, derisa që nuk ka fare progres, si pas raportit për Kosovën, për këtë vet vlerësohet se janë gjithsej 3 fusha. Mbetet të presim që të përfundoj takimi kryeministrit Kurti dhe ambasadorit të Bashkimit Evropian dhe në një konferencë
konferencë për media, zëvendës kryeministri Besnik Bislimi së bashku me ambasadorin e Bashkimit Evropian, përveç që do të prezantojnë të gjetjet e raportit, do të shohim edhe se cili do të jetë vlerësimi i tyre, qoftë për vlerësimet për këtë vit apo edhe ndoshta edhe një arsye tema apo shpjegim për mos lëvizjet në 28 fushat nga 38 gjithsaj. Atëherë Valbona, falenderoj shumë për këto, shumë për gjitha këto detaje, ndërsa ne do të vazhdojmë të ju mbajmë të informuar lidhur me zhvillimet sa i përket pranimit të këtij raporti. Artane, pam që kolega jon Valbona na tha që shumica e fushave ka një vlerësim për progres limituar. A mund të themi tani që ky raport tregon që Kosova nuk ka shënuar progres ashtu siç është shpritur ajo? Po jo, sepse progresi edhe shihet me sy, pra ta zëm në aspektin e infrastrukturës, natyrisht nuk mund të ketë pasi nuk ka projekte të mëdha, nuk i shohim, nuk flitet për to dhe nuk mund të ketë sukses apo zhvillim në atë fushë, edhe në fushat tjera, ta zëm në shëndetësi, në drejtësi, veçanërisht kemi pa, ka qenë një betejë ashpër gjithë vitit mes qeverisë dhe institucionet pavarë në media, po ashtu ka pas probleme shumë të mëdha, ku janë involvu edhe institucionet e sigurisë, edhe ato raste ishin përmend, edhe sot pra janë përmend, sepse ka pas edhe disa të dhëna para se të dalë raporti zyrtar, kështu që pra përmenden raportet e dëmtuara me media, përmendet çështja mungesat në reformën e drejtësi, e kështu me radhë, po ato i shohim edhe ne, pra më thash në fillim që raporti i progresit është vërtet një fotografi realiste e ngjarjeve që ka ndodhë e sistemit shtetëror të Kosovës, edhe çka do që shkruan aty, pra është, po them, është e vërtet, sepse ka shumë filtra që kalojnë ato deklarata para se të publikohen aty, pra nuk merren vetëm nga një anë, por nga shumë anë dhe derisa të arrihet një pajtueshmëri për një qëndrim, do thotë ka pas progres apo jo, sukses e kështu me radhë, atëherë tek atëherë publikohet. Por edhe për Serbinë, po ashtu ishte raporti shumë kritikues, të gjitha ato që janë pra dhe në raport me Kosovë, edhe për Banjskën, edhe për mosdënimin e kriminelve, edhe për raportet me Rusinë, kështu me radhë, për klimën jashtëzakonisht të negative të medjave, pra për mungesën e fjalës së lirë në Serbi, pra gjitha ato ishin në raport. Shtetet duhet t'i pranojnë, ajo që ka është më e pakuptueshme është që edhe në të kaluarën, pra qeverit nuk i kanë marrë si dashamirëse kritikat e raportit progresit, sepse nëse vitin e kaluar ka pas ndonjë kritik, atëherë është dashur që qeveria bëj ekipe dhe t'i adresoj ato... E ka teksuar edhe Komisioni Evropian që qeveria në disa fusha nuk i ka adresuar. Po, është shqetësuese kjo, do duhet të ndryshon të qasë qeveria? Kjo është shumë shqetësuese, sepse qeveria, po them, mund të vazhdoj me kokëfortësi, mirë po të njëjtat kritika do t'i përsëritën vazhdimisht, edhe pa i zgjidh këto probleme, nuk mund të ketë avancim në rrugën drejt Evropës. Pra, kot t'i aplikon për t'u pranun në BE, nëse nuk i plëcon kërkesat standardet, pra kjo është elementar, nuk mund që të avancosh në rrugën evropiane, nëse nuk i plëcon kërkesat që i ka BE-ja. Kështu ka ndodhë me gjitha vende, edhe me vendet e Jugoslavisë, edhe me Kroacinë, edhe me Slovenijë, pra kanë kalu rrugë shumë të gjatë në plëcimin e kërkesave të BE-s për t'u pranua, dhe Bulgaria e kështu me radhë, do të thotë vende që janë në rajonin tonë. Por çështja është që sa i përket Kosovës është pakrasimisht edhe më e vështirë, pasi edhe ka edhe çështjen me Serbinë, por edhe Serbia ka çështjen me Kosovën, pra as Serbia kapitulli 35 nuk mund të hapet, por ajo çka është e çuditshme, pra është kjo ideja që të tentohet të krijohet një realitet i ri, pra një realitet tjetër. I ke deklaratat e vazhdimisht të Amerikanëve, të Evropianëve, tash edhe raportin e progresit që e thonë një gjë, ndërsa pastaj dalin qeveritarët dhe thonë diçka tjetër. Pra, kjo çështje është shumë gabim, sepse kjo vetëm sa e thellon hendekun mes progresit edhe mes realitetit që është kështu objektiv edhe mes një imagjinate që është e krijuar kështu për qëllime politike, por
BE-ja ka shumë të lehtë. Pra, ajo vetëm i vendos standardet, kriteret dhe thot, në momentin kur i plotson këto kërkesa, mund të ketë përparim, mund të ketë avancim. Po. Kosova mund, po them, mund të bëj lojra politike, çfarë do, mund sot thot diçka, nesër thot diçka tjetër sikur për asociacionin. Njëherë tha nuk e pranojmë, pastaj e pranojmë, pastaj prap nuk e pranojmë, tash ndoshta do të dalë dhe do thot e pranojmë. Gjithta që është imponimi komuna, po të merë qeveria dhe kryeministë vetë me formimin e asociacionit, ai bjesh është komplet ndryshim tani gjithë qasjes dhe mënyrës se si kryeministri i shohur temën e asociacionit, as si sqarohet. Po doni që aq shumë ka ndryshuar sa që unë nuk e di, domethënë unë besoj se edhe vetë përfaqësuesit e qeverisë dhe vendosës duhet të shikojnë kështu çka kanë thënë në mënyrë që të jenë konsistent, sepse aq shumë e kanë ndryshuar edhe ideja edhe qendrimet, saqë më nuk dinë çka kanë thënë herën e fundit, pra aq shumë i kanë ndryshuar qendrimet, por kjo nuk i pengon BE-s, pra BE-ja funksionon shumë mirë pa Kosovën, por Kosova nuk mund të funksionoj mirë pa BE-n, edhe rruga vetme është drejt BE-s. Edhe shtetet tjera kanë provu si lojra meskine, por të gjitha bllokohen në momentin kur vijnë kriteret e BE-s, kur vijnë standardet, kur vijnë ekipet monitoruese, vlerësuese, thonë nuk e ke bë dhe në vitin e ashëm, sigur që ndodhi me këshillin e Evropës, pa, edhe ti mund të bësh lojra sa duash, jo me draft Friedrich Ebert, jo këto, jo, por ti mbetesh jashtë, edhe thot, deri vitin e ashëm, tani nuk mund të aplikosh, edhe humbjet janë të Kosovës, në çdo aspekt, si në aspektin të drejtave të njeriu, të drejtave të punëtorve, të pakicave, të kulturës, e kështu me radhë, pra, po e them për të disa të herë, Kosova mund të bëj çfarë të dojnë raport me BE-n, por ka fatur, ka dëme, edhe ka gjëra negative cilat do t'i përjetoj. A tanë kjo qasje e qeveris, a ishte strategji me qëllim që në këtë form të esë procesi i dialogut, apo thjesht më kishin, nëse mund themi, strategji të dur për të qasë procesi i dialogut, nuk dinin më mira, apo qfarë? Po më thonë drejten është e pakuptueshme, sepse tash çdo qeveri normale, çdo kryeminist normal do duhet të dinte raportet e pushteteve, raportet e forcave. Edhe raporti i Kosovës me BE-n është i pakrahasueshëm, pra në çdo aspekt. Edhe është normale që Kosova nuk mund t'ja imponojë BE-s ndryshimin e kritereve që janë objektive që janë edhe që kanë qenë për gjitha vendet. Domethënë plus minus mund të jetë 10%, por kryesisht të gjitha janë të njëjta. Edhe qeveria unë nuk e kuptoj realisht strategjinë e qeverisë, sepse kështu me këtë kokëfortësi vetëm është duke humb kohë, vetëm është duke kriju armiq, vetëm është duke humb shanse. Për shembull, ende jemi në sanksione. Tash as të zakonshme janë bërë sanksionet, masat restriktive, saqë më as nuk po përmendet largimi i tyre. Por është e tmeshme që Kosova në një anë të aplikojë, në anën tjetër të ketë masa. Po ashtu edhe sa i përket çështjeve tjera të azom, edhe çështja e Banjskës, unë mendoj që po të kishte pas një avancim në raporte, edhe do të mund të zgjidhej në aspektin politik, pra Serbia të dënoi shumë më tepër, por ka mungu ky harmonizim edhe kjo ndërlidhje, ky bashkëpunim i Kosovës me BE-n dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe Serbia fiton kur Kosova i ka të dëmtuara raportet me alatet tonë. Por unë nuk e kuptoj, unë mendoj absolutisht që ka qenë gabim, por tash mund të jetë në aspekti ideologjik, mund të jetë nga aspekti mungesës së përvojës, sepse edhe qeverisja kërkon përvojë leadershipi, pra kryeministri Kurti nuk ka përvojë nuk ka pas përvojë në raportet e tilla me ndërkombëtarët, edhe mbase ka qenë vërtet i bindur që mund t'i ndryshoj, mund t'i ndryshoj rregullat e lojës, por e ka pas shumë gabim, sepse këto rregullat lojës nuk ndryshojnë, janë të njëjta për gjithë, janë të njëjta edhe për fuqi shumë të mëdha, po e shohim edhe me Rusinë edhe me vende tjera, lemo për Kosovën. Por është njerëzore që të pranohet gabimi dhe që të korrigjohet. Pra, nëse deri më tani ka qenë gabim, atëherë kryeministri Kurti edhe njerëzit e tij duhet të thonë në rregull, tani do të ndryshojmë qasjen, sepse një gjithë që ka ndodhë këtu e të meshme është që është demonizu kompromisi. Do të thotë, kompromisi është bëtë diçka
një farë tradhtie kombëtare që të bësh kompromis. Jo, kompromisi është pjesë normale e politikës. Jep diçka për me marrë diçka, edhe çdo zhvillim e ka një kompromis. Çdo zhvillim jetësor, jo vetëm politik. Por unë do të ishte mrekullit që kryeministri Kurti ta kuptonte gabimin e tij, ta ndryshonte qasjen, sepse kështu do të jetë shumë keq për të edhe për ne. Po, megjithatë artan ky kushtim i Bashkimit Evropian për dy apale që me integrim për shkak të që nuk mund të integrohen në Bashkimin Evropian në rast se nuk e vazhdojnë progresin në dialog, apo duket që nuk po e bind asnjërin pal, pra apo duket që edhe Bashkimi Evropian është duke dështuar në përpjekjet e saj për me i bind palët për me vazhduar normalizimin ajo me këtë kushtim. Bashkimi Evropian ka shumë tema të hapura, pra ka shumë probleme të brendshme, se cili vend, edhe Gjermania dhe Franca, si dy shtyllat kryesore të BE-s, kanë probleme të mëdha, kanë probleme me të djathtën ekstreme, me anti-emigracionin, me ndjenjat e ksenofobisë, se kështu me radhë, me tani të azam ka shumë mundësi që dhe Trump, Presidenti Trump se është të rikthej edhe ai do t'i çakordonte balancat edhe në NATO edhe në raportet, pra thotë se do të bëj tatime, taksa të reja për prodhime evropiane, për prodhime, pra mund të ketë, edhe ata i kanë telashet e veta, kështu që Kosova edhe Serbia duhet të ishin të lumtura edhe me këtë vëmendje që u është dedikuar deri më tani, pra ka emisar të veçan, Lajçaku është deri më tani, por BE-ja niset nga fakti që Serbia dhe Kosova duhet të shikojnë interesin e tyre në integrim. Pra është edhe interesi BE-s, por 1000% është më shumë interesi veçanërisht i Kosovës që të integrohet në BE-ja dhe do të ishte e logjikshme që liderët t'i bënin të gjitha detyrat e shtëpisë për ta avancuar rrugën e Kosovës drejt BE-s. Pra nuk është, por nuk është e kuptueshme kjo blokadë edhe kjo humbje e kohës në avancimin drejt BE-s. Por populizmi e ka çmimin e shtrejt, edhe besoj që në Kosovë edhe ky dallimi mes lëvizjeve vendose e partive tjera e ka bërë vetën, sepse po të kishte qenë një qeveri me disa alat me përqindjet të përafërta, atëherë natyrisht që edhe para se të krijohej qeveri do duhet bëjë një konsensus, veçanërisht sa i përket rrugës evropiane, që nuk do të ketë blokada, edhe që të do duhet që të pranoheshin standardet, kërkesat e BE-s, natyrisht cilat janë në favor të Kosovës, por me këtë distancë të madhe tash kryeministri Kurti jashtë nuk ka pas deri më tani një rrezikim nga opozita dhe si duket kjo i ka bërë edhe keq mënyrë se si e ka konceptuar e këtë, sepse ndoshta edhe përgjësia ka qenë shumë e madhe, pesha shumë e madhe e 50%-shit dhe vendimeve historike, por unë mendoj që sikur ti kishte marrë, pra sikur ta kishte arrit marrëveshjen me Serbinë, ai do të hynte në histori si një politikan i cili do të avancante Kosovën, pra do t'i bënte Kosovës një të mirë dhe do t'a krijonte një... Me gjitha taj në zgjede nuk ishte hyrë me këtë idejnë, që do të arrinte marrëveshje me Serbinë dhe do të bashkëpunonte me Serbinë. A ishte ndoshta edhe kjo, për shkak të sloganeve dhe të premtimeve të ti, kur kishte hyrë ajo? Po tash kam fillu që dalin ato videot e premtimeve të fushatës së kaluar, pra... Që synim nuk e kishte prioritet, nuk e kishte dialogun, gjitha këto. Po, mirë, po realisht a e bëri. Pra, gjatë këtyre 2-3 viteve të fundit veçanërisht, a e është marrë vetëm me veri dhe me dialog. Nuk është marrë me ekonomi, nuk është marrë me shëndetësi, nuk është marrë me investimet huja, dhe më thunë sepse realit... Dhe përsa, sepse është më e letë, merët me një zonë saktu me verijun, së satë merët me këto temat të mdoja, cilat ndikojnë mirëqirin në qytetarëve, si qarot. Po, kjo është shumë më e letë, po është vërtet, dhe më thunë sepse për të arrit mirëqenjen e qytetarëve, për të arrit cilësinë e jetës, për të përmirësuar fushat e caktuara, po them shëndetësinë apo ekonominë, duhet të kesh edhe ekspert, duhet të kesh edhe njerëz. Ai nuk i ka, edhe mënyra se si mbulohet kjo është me anë të patriotizmit. Do thotë patriotizmi është një umbrellë e madhe ndonjëherë që diskursi patriotik është një umbrellë e madhe që i mbulon edhe të gjitha problemet, por edhe në Ballkan në përgjithësi edhe votuesi mbase edhe kërkon këtë lloj diskutimi, këtë lloj, pra i kërkon ata liderët e fuqishëm që e luftojnë armikun shekullor, pra
Kosova me Serbin, Serbia me Kosovën, dhe sepse një ndodhe dhe në Serbi, do thot në mediat e Serbis, gjysma kohës është flitet për Kosovën ende, edhe pse kanë 1 milion probleme edhe ata, por... Pra kështu është një joshje e liderve që të merren me kësi temat të mëdha, sepse dhe votat fitohen me lehtë, do të thotë në momentin kur flet për gjëra patriotike, kur thua e dëbova Serbin nga veriu e kështu me radhë, ti fiton vota, mirë po në anën tjetër nuk i obligun pra që të merresh me afatet e ndërtimit të rrugve, me qerdhet që i ke premtuar, si ke bërë, me rritin minimale të rogave, që është shumë e pahetushme në raport me rritin e çmimeve, kështu me radhë, edhe me investimet e huaja. Pra, kjo gjë shihet në realitet edhe është tejet negative, por shpresoj që menon shkurt, dikush do të ndryshoj, pra ose kurt, ose skena politike, sepse kështu më nuk mendoj që është e dobishme për Kosovën. Atëherë, Artan, falenderoj shumë që ishe sot me ne. Faleminderit për mundësinë. Faleminderit. Dhe me këtë bicedë ne japim fund të edicionit, ndërsa ju vazhdoni që ndroni me programet e Koavizionit.